Unë jam Neko, jam nga Tepelena. Më pëlqen piktura, kam jetuar në Gjermani dhe basi të mbaroj studimet këtu do të kthehem sërish. Ngjyra ime e preferuar është e bardha. Unë jam Ersa, vim nga Tirana. Më pëlqen të merrem me arte marciale, por dua të studoj për drejtësi. Ngjyra ime e preferuar është lilaja. Jam Berni, vim nga Tirana. Hobi im është futbolli, në të ardhmen kam dëshirë të bëhem inxhinier dhe ngjyra ime e preferuar është portokallia. Unë jam Ria, studioj për gjuhë dhe letërsi angleze. Më pëlqen fotografia. Ngjyra ime e preferuar është roza. Unë jam Franco, vim nga Tirana. Pasioni im është aktrimi dhe studioj për shërbimin militar të transportit. Ngjyra ime e preferuar është bluja. Unë quhem Blerti, vim nga Shkodra. Kam qejf të vazhdoj për regji teatri. Mbështes kafshët qytetare. Ngjyra ime e preferuar është jeshilja. Bota është e bukur sepse është e larmishme. Gjithë ngjyrat tënde.